Mirë, pra jo se çfarë ka ndodhur në le të themi kohët e fundit, kemi pasur një takim pak ditë më parë të Silvio Gonzales, ambasadori i Bashkimit Evropian, i cili ka uruar kryetarin e re të zgjedhur të gjykatës kushtetuese dhe sigurisht ka dhënë mesazhe politike, por së fundi kemi një takim dhe nga Nancy Van Horn, e cila sërish ka shkuar për të bërë takim në gjykatën kushtetuese, ndërkohë ka pasur edhe një takim të kryeministit Rama në një zhvillim një forum për sa i përket energjisë të zëvendësës kryeministes Belinda Balluku dhe të ambasadores ose më saktë ngarkuarës me punë në Shqipëri, Nancy Van Horn. Të lutem kalojmë me takimin në gjykatën kushtetuese, do ta kemi regjia. Tani, Sefa, për ta vijuar së bashku. Çështja Balluku duke sigur topi kryesor tashmë është në gjykatën kushtetuese. Në datën 22 janar që do të jetë edhe seanca për kushtetueshmërinë e pezullimit apo jo. Këto takime të zhvilluara në gjykatën kushtetuese, sipas teje përmbajnë mesazhe të natyrës se atë se çfarë do të ndodhë në 22 janar? Janë të njëjta si ato takimet që bënte të zëvendësimit sekretarët e Shtetit të Shtetit Bashkuar të Amerikës në SPAK përpara se zgjidhesh drejtuesi. Zakonisht vinin gjithë të një zyrë dhe takonin 309, thotë janë bravo. 309. Edhe çuditërisht u zgjodh prap 309, u zgjodh zoti bravo, u zgjodh drejtuesi i SPAK-ut. Domethënë sa që ishin ato të rastësishme, janë edhe këto besoj, kanë zakonisht përdorin të njëjtën rastësi. Mesazhi është i qartë, reagimet e ambasadës së Shtetit Bashkuar në Tiranë janë shumë të qarta. Reagimet e Bashkimit Evropian në Tiranë nëpërmjet ambasadorit Muzato janë totalisht qarta dhe pa ekuivok, dhe mendoj që në datën 22 nuk do kemi surpriza të asaj natyre të cilët mund të cënojnë ose mund vënë në pikpyetje atë vlefshmëri ose aureol që ka sot SPAK-u dhe GK-ja. Unë s'kam pyetur se nuk e kemi trajtuar së bashku. Çfarë pret në 22 janar? Sepse Balluku është rikthyer në detyrë. Pret që kushtetuesja të vendosi pro GK-s që pezullimin të qëndrojë në fuqi? Si e ke lexuar? Në vlerësimin tim, pezullimi dhe masa vendosur nga gjykata është e drejtë. Mundet ta bëj. Nuk mund pezulloj dot vetëm deputetin dhe kryetarin e bashkisë nga kryerja e funksionit. Por si zgjedhur, sepse zonja Balluku nuk mund pezullohet si deputete, po si zëvendës kryeministre patjetër që mund pezullohet. SPAK-u ka bërë, po të shikosh të gjithë kërkesën që është drejtuar SPAK-u në fillim, me zonjën Balluku ka qenë shumë i kujdesshëm për mos të drejtuar këtij precedenti. Që do të thotë, në fillim e ka marrë si panderë, për të lënë në kuptuar që zonjë e nderuar ti duhet t'ikësh tani. Do të përballesh me drejtësinë si deputet e thjeshtë, se nuk i thotë ti nga deputet, po ik nga detyra e zëvendës kryeministres. Zonja Balluku ka refuzuar dhe ka menduar se nuk do ketë zhvillime të natyrave të tjera. SPAK-u pa dashur të çojë dosjen në kuvent, edhe pa dashur për të bërë kërkesë për caktimin e masës sigurimit ndaj zonjës Balluku, ka marrë një masë të cilën deri në këto momente që flasim bashkë deri në datën 22, nuk ka një praktik konsoliduar gjykatës kushtetuese apo gjykatave gjykatës shkallës parë të SPAK-ut apo të apelit apo gjykatës të lartë, por ka një precedent të ngjashëm pak a shumë me rastin e zotit Berisha, ku gjykata kushtetuese është shprehur që vetëm me dy masa sigurimi që ka nevojë për marrjen e autorizimit nga parlamenti është arresti në shtëpi dhe arresti me burg. Dhe rasti tjetër kontrolli banesës. Domethënë vetëm në këto tre raste kërkohet autorizim. Ato që parashikonin imunitetin e deputetit. Vetëm ato. Dhe e ka lexuar këtë dispozitë në mënyrë literale, ashtu siç thotë dispozita. Kryeministri është drejtuar gjykatës kushtetuese për interpretim, me një interpretim të zgjeruar që a mundet ndodhi kjo apo jo. Po unë mendoj që një vendimarrje e ngjashme gjykatës kushtetuese e mëparshme, e cila ka kufizuar marrjen e autorizimit nga parlamenti vetëm në 3 raste, do të thotë që nuk ka çështje për të shqyrtuar për sa kohë që kemi një vendim të mëparshëm të kësaj natyre. Dhe mendoj që gjykata kushtetuese duhet ta sqarojë në përfundimtare dhe të legjitimojë vendimin e GK-s. Fakti që e ka marrë shqyrtim shumë pozitiv, që do të thotë që e ka marrë vendim për ta shqyrtuar si çështje. Shumë pozitiv sepse një herë për gjithmonë do kemi një standard të vendosur.
Pezullimi I vendimarrjes ishte pak I çuditshëm, edhe vjen keq që një antare e proklamuar si antare si propozimi I opozitës në gjykatën kushtetuese votoi pro zonjës Balluku, që ishte zonja Sonila Bejde, se vota saj ishte determinante në atë rast, që u bë 5-3, por gjithsesi nuk kemi vendim përfundimtar. E rëndësishme është të kemi një vendim përfundimtar. Unë mendoj që vendimi përfundimtar do jetë I qartë. Në rastin më të keq do jemi 4-4. Në rastin më të keq, nuk ka vendim, quhet e rrëzuar kërkesa e kryeministrit. Dhe ngelet kërkesa e SPAK-ut në fuqi. Domethënë do vazhdoj zbatimi I masë sigurimit të ndalimit të ushtrimit në funksioni apo detyre publike. Por SPAK-u duke parë nga ana e kryeministrit dhe zëvendës kryeministrit një tendencë për t'u kundërvënë në mënyrë procedurale kërkesave të SPAK-ut, atëherë dhe si pasojë nevojave të hetimit edhe fakteve të reja penale që kishin ndodhur, sepse ishin intermenduar dëshmitare, ishin tentuar të prishin prova, kaloi në një hap tjetër që është kërkesa për heqjen e imunitetit edhe dhënia e autorizimit për përcaktimin e masë sigurimit të arrestit. Okay. Në këtë rast, kryeministri ka përdorur pushtetin politik dhe mendoj që dhe ambasadorja ose më saktë, ngarkuara me punë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ambasadori Gonzalo, duan që t'i heqin çdo justifikim Ramës për mosdhënien e autorizimit, sepse besoj që Rama do ta përdorë vendimin e gjykatës kushtetuese, nëse do jetë në favor të tij, për mosdhënë autorizimin. Në moment që vendimi I gjykatës kushtetuese mund të rrëzojë Ramën, atëherë nuk ka asnjë justifikim me mbajtur zonjën Balluku më në detyrë, përveç pezullimit, por dhe heqjen e imunitetit. Duhet mbledhim më parë menjëherë Komisionin Rregullor të Mandateve për të dhënë autorizimit dhe heqjen e imunitetit për ndaj zonjës Balluku. E qartë. Fakti që Rama pret me ngashëri vendimin e gjykatës kushtetuese ka të bëjë me faktin që kërkon një justifikim ligjor për t'ia kundërvënë diplomatëve të huaj për të thënë që ja dhe gjykata kushtetuese vendosi për me, unë nuk e jap autorizimin për arrest. Ndërkohë që këto takimet janë si ato takimet e zyrës 309 besoj. Faleminderit Sefa. Ishte shpjegim shumë I mirë dhe shpjegim që shtjellon gjithë të çështje. Ç'duan këta nard aty? Ambasador, ti me të njëjtin mendim si Sefa, po ushtrohet presion ndaj gjykatës kushtetuese që vendimi që jetë në favor të SPAK-ut. Ta nuk ushtrojnë presion zotëri. Me diplomaci. Asnjëherë. Kur të japin urdhra. Por problemi që ndodh këtu që unë në këtë rast e shikoj një hap përpara Ramën. Më dëgjoj me kujdes. Si e mendoj unë. Nuk të ndërpres. Okej. Ma besoni, nuk jam kokën e Ramës, por analizoj tani, që Rama, në rastin konkret me zonjën Balluku, është në një hall të madh. Dhe jo pa qëllim është duke mbrojtur me istikam. Sepse të paktën për tunelin e Llogaras, edhe në bazë të përgjimeve telefonike, mesazhe që kanë rrjedhur në telefonat e Ervis Berberit, duket qartë që zonja Balluku, në rastin konkret, ka bërë një favor ose ka zbatuar një urdhër të zotit Rama për dhënien e kësaj vepre publike me ato shifra një kompanie turke e cila na rezulton që ka ndërtuar dhe memorialin, ata thanë që na u dham falas shqiptarëve. Spitali Memorial të Fierit. Po ja që s'na I pas kanë dhënë falas. Se s'të fal njeri këtu në këtë botë. Kjo është historia. Dhe për këtë arsye, Rama është duke mbrojtur me istikam se fort mirë, po e banalizoj gjën tani. Zonja Balluku më ka thënë o zotëri, po a shkova bëra atë që më kërkove. Tani pse duhet shkoj unë në burg për një gjë që ma ke kërkuar ti. Po e banalizoj idenë, më kupto drejt. Kjo është historia, sepse Rama po mundohet me të gjitha mënyrat për të gjetur artifica për ta le të themi për ta rregulluar këtë dhe ka të dhënë andi që ka një presion të jashtëzakonshëm nga ndaj anëtarëve të gjykatës kushtetuese, nuk e di nga kush realisht, por sigurisht nga oligarkët pranë Ramës, të cilët duan me patjetër që ta blejnë këtë vendim, në thojza po thënë ta blejnë, Dhe kjo e ka cytur pastaj edhe SPAK-un nga një ranë,
edhe ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe ato të Bashkimit Evropian që të shkojnë, le të themi, të hidhen dhe këta në veprim. Duke parë një hetim aty apo? Aty prit të dalë aty. Okej. Spaku nga ana tjetër ka filluar një hetim, e kanë thënë vetë Spaku këtë gjë. Një hetim ndaj anëtarëve të gjykatës kushtetuese, ata e kanë lidhur gjëra me idenë, domethënë, për dy gjëra. E para, përse si ndryshoi vota e njërit nga anëtarët të gjykatës kushtetuese, Sander Becit, në kolegjin e gjyqtarëve, sepse që të kuptohemi. Kjo çështje shkoi fillimisht në seancën paraprake me 3 gjyqtarë, ku ishte Sander Beci relator, Marsita Xhaferllari dhe Sonila Betja. Në qoftë se të tre këta do kishin një mendim unanim, atëherë kjo çështje nuk kalonte në Këshillin e kolegjin e gjyqtarëve. Po çfarë ndodhi? Ndodhi që Sander Beci dhe Marsita Xhaferllari votuan kundër Ramës, kundër kërkesës së Ramës, ndërkohë që Sonila Betja votoi pro. Anta gjykatë kushtetuese votoi pro. Dhe në të tilla raste do duhet të kalonte domosdoshmërisht të kalonte çështja në kolegjin e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Kur diskutuan në kolegjin e gjyqtarëve, deri në momentet e fundit çështja ka qenë 4-4. Sepse Arsim Vokshi, që është antari më i ri i gjykatës kushtetuese, Ilir Toska dhe Marsita Xhaferllari kishin thënë që në krye të herës, që në momentet e para, se ajo seanca vazhdoi 7 tetor, mos gaboj, që në momentet e para kishin thënë, domethënë, votën e tyre kundër kërkesës së zotit Rama. Dhe tani që të bëheshe 5-3, se me 4-4 binte kërkesa, ishte Sander Beci ai që ndryshoi mendim, po them unë. Në seancën e parë si relator votoi kundër kërkesës së zotit Rama, kurse në kolegjin e gjyqtarëve votoi pro. Këtë është duke hetuar Spaku. Çfarë ishte kjo fuqi e mbi natyrshme që ja ndryshoi mendimin, po e bëjnë thonjza, prap. Duket një hetim i arsyeshëm i Spakut. Nuk e di, unë nuk merrem ata, unë nuk gjykoj vendimet e anëtarëve të gjykatës kushtetuese unë për këtë punë. Jo, dhe Spaku se më shkon një hetim. Mund të jetë depresion. Mund të jetë një lloj presioni, s'po hetojnë fare, po i bëj një lloj presioni. Se kjo është dhe një lloj lufte, nuk është thjesht një luftë juridike më. Është një lloj lufte se po flet për dy institucione, që teorikisht njëri është politik. Po. Okej? Që po flasim. Ashtu. Po flasim për jo. Dhe ka të dhënat e tjera që njëri nga antarët që ka votuar pro në kolegjin e gjyqtarëve, kur ka hedhur firmën mbi vendin, nuk e ka hedhur brenda gjykatës kushtetuese. Po e ka hedhur diku tjetër. Pra, që pak letrën te kafja apo do të ta besoj unë që ti e firmose. Po, që ti firmose pro. Edhe kjo është një hetim që është duhet bërë. Nuk e di unë kush e ka bërë, këtë as po merrem me këtë histori. Pra janë shumë gjëra të cilat janë duke votuar, se aty është një gjë shumë e madhe. Ta thasë pak më përpara, është një luftë e madhe midis ekzekutivit dhe gjyqësorit. Kjo nuk ka lidhje se çfarë, se kam dëgjuar historira të tipit, domethënë, po mirë, po da ky vendim tani, nesër ngrihet një prokuror ose një gjyqtar dhe pezullon në kryeministrin. Po do zoti ndodh kjo morbur. Se do të thotë që jemi në demokraci, se ti nuk e pezullon dot një kryeministër, një ministër apo cilin do, në rast se ky nuk ka bërë një shkelje, mos se ti nuk ngrihet një prokuror apo një gjyqtar dhe rrjedh nga truta kokës dhe thotë, do shkoj ta pezulloj Ramën, unë apo Berishën apo cilin do. Ka një arsyetim logjik që ndo. E kundërta është problem. Që ti nuk i ke duar të lidhur, nuk ka bërë dot ta bësh një gjë të tillë. Ai të vjedh nga mjezit e ndarë e ti si bën dot asgjë. Pra në ky çështje e pezullimit nuk është çështje e keqe më, është pozitive për një shqiptar po është demokratike në fund ditës. E treta që shumë e rëndësishme, debati që haset gjatë thotë i ka marrë kompetencën e ekzekutivit. Të marrësh kompetencën, ta kanë shpjeguar edhe një herë tjetër, është ti duhet ta kesh atë kompetencë që unë të ta marr ty. Po. Në momentin kur ti nuk e ke, unë s'ka se çfarë të marr ty. Dhe pezullimi një antar të Këshillit të Ministrave nuk është kompetencë e Edit Ramës. Ai ose emëron ose shkarkon. Dhe kjo me presidentin pastaj. Pra, ai nuk ka domethënë Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta, si kryeminist aktiv vend, cili do qoftë nesër tjetri, nuk ka kompetencë që ta pezulloj një antar të Këshillit të Ministrave, vet ai. Se ka, në momentin kur ti nuk e ke, çfarë të ka marrë ty ose kompetencë? Ti se ke atë kompetencë. E qartë. Duhet ta kesh që unë ty të ta ndërhyjt ajo kompetenca jote. Pra edhe këtu bie poshtë ajo. Dhe fundi fare për ta mbyllur. Unë besoj te ky variant, dhe tani këtu po bëj orakullin. Unë besoj te varianti domethënë që gjykata kushtetuese ka ta hedh poshtë kërkesën e kryeministit, por nga ana tjetër kryeministri do luajë me dy gjëra politike pas e mbrapa. Që janë. E para, ose do ta mbrojë në parlament, sikur do mbrojti
aso kohë Samir Tahirin, që nuk kur shkuan për arrestin e zotit Tahiri, nuk e dha le të themi imunitetin e zotit Tahiri, pastaj kur iku vetë zoti Tahiri ti të histori ç'a ndodhi. Jo, edhe bëri më keq akoma. Dha autorizim për vendosjen e masigurimit detyrim paraqitje. Po. Nëse kërkuam këtë thotë. E bëri edhe gjykatë dhe prokurori vetën parlamenti, ose do ndodhin pjesa tjetër që ky do laj duar si Ponc Pilati dhe do i thot Belindës, tani unë deri këtu e kisha, s'kam çfarë të bëj më, tani të morën këta, nuk të kam harruar, s'është fajim. Sepse ky për shpirt e ka thënë vet. Unë kam vetëm Lindën dhe Zahor. Çdo gjë tjetër për tek saja, mua nuk më bëhet vonë. E ka thënë ai vet. Familja ime është këtu, çdo njeri tjetër për tek saja, që është mbi 18 vjeç, mban përgjegjësi për atë që bën. Pra kuptoja mirë se për çfarë po flasim. Pra ky është varianti i vetëm që unë shikoj që mund të ndodhin pas datës 22. Mos prisni që unë mendoj edhe një gjë tjetër që datë 22 ndoshta nuk do ketë vendimarrje më. Që? Domethënë mund të ndodhin aty, le të themi debatet që mund të kenë juridike gjyqtarët me një, edhe mund të shtyhet dhe seanca, mos është e thënë se ka edhe ky variant që të shtyhet seanca. Dhe e fundit fare sepse edhe këtë me që se lidhet me gjykatën kushtetuese më fal Osefe. Po kishte ka dalë ky vendim i gjykatës kushtetuese për Jo, për këtë prishjen, domethënë për mbarimin e mandatit së Sonila Betjas. Po. Okej? Dhe ai ishte një perlë e vërtet. Sepse këta gjyqtarë kushtetues që është gjykata kushtetuese më keq e mundshme që mund të kemi pas ne ndonjëherë, është ja kanë fut vetë si themun. Po e kanë pranuar ato po. Kanë heq nga një vit mandat secilit. Ja kanë hequr vetes vetë. Për vendimi i shkëlqyer ke gabimat. Pa dashje? Jo pa dashje. Jo pa dashje. Shiko. E kanë dhënë. Tani ra jo puna e antar gjykatës kushtetuese të opozitës. Ra ose u bë me Ballukun, nëse opozita është me Ballukun, pastaj diskutim tjetër po. Po pse ti ke turp ta thuash këtë? A mirë, rregull, unë nuk do ta besoj. Unë nuk do ta besoj, më është diskutim tjetër. Ju besoj keni dëgjuar zotin Balla që tha që prokuroria dhe domethënë Spaku tha që KOE kanë të kaluar kompetencat. Këta janë nga vendimi i zotit Berisha, vendimi i gjykatës kushtetuese numër 85 i 2024 për zotin Berisha. Këta janë kapur totalisht të papërgatitur. Totalisht të papërgatitur. Se gjykata kushtetuese ka bërë një vendim të jashtëzakonshëm. Thotë, vetëm 3 raste kërkohet autorizim parlamentit. Të gjitha masat e tjera, heqja pasaportës, detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore, ndalimet, gjitha masat e sigurimit dhe masat e ndalimit personal nuk kanë nevojë për parlamentin. Dhe këta aty e kuptuan që një ditë Spaku i vetën shtëpi merr pasaportën, jep dhe vendimin e gjykatës ndorë, thotë jeni detyrim paraqitje të tri dhe edhe marrën pasaportën dhe ju s'mund të ikni nga Shqipëria. Vetëm aty e kuptuan. Që ja kishin fut vetes. Që kishin fut vetes. Sepse edhe këtë kanë si pasojë ndryshimeve kushtetuese 2017 dhe gjithë 2017 dhe ndryshim për imunitetin, sepse këta mendonin gjithmonë që janë paprekshëm. Por nuk kanë lejuar aktet në ligjore fare, harrohet fare. Do ta pranojmë publikisht aty është e kanë pranuar publikisht që ne nuk e dinim që ishte kështu. S'ka lezuar. O Stefan, nëse ti bën antar gjykatës kushtetuese një noter apo një person i cili kur një me vetë nuk e ka veshur mantelin e gjykatës, tani e kupton më se noteri jona është prapë kështu. Pra to ne do ta mbajmë ata. Ne joni noteri. E kisha të diskutimi që këta deputetët, pavarësisht se bënin nga këto marrëzirat që i thoshin njerëzve që ne nuk duam imunitet fare, ne heqim dorë nga imuniteti, për ne është kot. Këtu ju dhim zgjoja. Po pra, ne hoqim imunitetin ta, po e kemi lënë vetëm 2 raste, kupton? Vetëm për këtë punë, domethënë për të marrë autorizim nga parlamenti. Ndërkohë, Spaku bashkë me GKK-n i bën një standard të ri që këta janë gjithë pa përgatitur. Prandaj këta janë gjithë bashkë të kjo gjëja tani, që duan që këtë gjë ta refuzojnë. Po mirë, kush po e mban tani peng dhënien e imunitetit? Edi Rama. Tash ti më thua Edi Rama. Opozita bën sikur shkon, këta bëjnë sikur nuk vjen atje ka ajo seanca. E keni parë. Opozita bëri një gabim për mendimin tim strategjik. Çfarë bëri aty se? Në mbledhje duhet të thoshte po nuk duhet të dim fare as për provë as për dosje as gjë fare. Ne kemi parimore, ne japim autorizimin. A ke parimore? Ne nuk merrem me çështje drejtësisë të ri. Deputetët çfarë do lexojnë dosje aty? Po ja i kanë marrë ato. Çdo kuptojnë ata, për shembull, do konsultojnë me avokat. Po ja i kanë marrë ato dosjet, i kanë marrë opozita ato dosjet. Çfarë do bëjmë me ato dosjet?
Se të më për të nxjerrë. Nuk i lexojnë, as për të lexuar nuk kanë tash, do të jem dakord. Po ta them unë as për të lexuar. Me ato dosjet ç'a do bëj? Politik nuk bën dot. Po se ka akte është akt sekret. Kemi firmosur dot, po se fakti është edhe në dyshime se ti po të jetë në një skandal aq i madh thua valla, qytetar shqiptar duhet ta dinë këtë punë. Po prevalon thonë një interes i madh. Një interesi publik më i madh edhe Si duhet ta duhet dinë. ta merrte koston për sipër thoshte që shiko se aq e rëndë është kjo dosje, nëse është aq e rëndë të bënte këtë. Pse nuk një martir politik? Po s'është për martir më ç'a, nxjerrja e dokumenteve sekrete. Jo, ta kuptoj nëse është kaq e rëndë. Për shembull, Korreshi tha që aty tha është çka ka dalë tha s'është asgjë. Unë prirem ti besoj më qenë se ka lexuar, nëse ka lexuar. Po, pse është jurist po. Nuk e di. Po e di unë. Okej. Ç'a do të thotë tani se unë këta nuk i kuptoj. Qofse është kaq e rëndë, sa ajo do të rrezon qeverinë. Kështu pretendohet. Opozita tani ka një detyrë të shenjtë përpara. Që do të thotë përpara interesit personal, individual të cilit prej tyre, prevalon interesi publik apo jo? Unë do merrem përsipër të bëja burg për nxjerrjen e atij akti në rast se do ishte një gjë që shet sistemi. Ne kemi po bëjmë revolucion të paqët më burg. Të paqët, të bardhë. Të bardhë, tani. Çike këto ti? Fakti që nuk reagojnë, sepse zoti që i bëri dhe thirrje publike ata ti nxjerrin. Edhe ashtu nuk jam dakord, me thënë drejtën, se ajo nuk bëhet thirrje publike, pa ajo i lind detyrë opozitës. Del kryetari partisë thotë ne i kemi këto akte zotëri. Se nuk më thot dot njeri mua që zoti Berisha nuk i ka aktet. Apo jo. Megjithëse nuk është antar i komisionit të mandateve dhe imunitetit. Apo kam gabim? Po priremi ti besojmë që i ka, sa i ka informacion. Po i pa ta pa lexo vetë që doktorit njëra, doktor si kemi. Jo, o doktor shiko si i kemi bërë. Si kemi bërë. Edhe qofse interesi do jetë aq i madh, interesi publik, del kryetari i partisë, unë jam kryetari i partisë në opozitë. Si pasojë kësaj, aktet e dosjes janë këto, le të marrin vesh qytetar shqiptar. Edhe nëse bie përgjegjësia, bie mbi mua edhe miru pafshim. Kaq. Por çfarë ndodh nëse i nxjerrin nga këta arrestohet, se do duhet të hiqet prapë imuniteti për të arrestuar për nxjerrje aktesh apo i kuj doktorët? Kushdo që ti, deputeti i cili është njohur me akte dhe ka firmosur për shembull. Pa doktorit doktori s'ka firmosur gjë faktikisht Berisha. Po kush ç'a do më pris? Fare. Atëre. Po këtu dalin të gjitha aktet, këtu dalin të gjitha, më dëgjoj mua, kanë dalë të gjitha aktet e procedimeve penale. S'ka njëri. Këtu s'ka dalë vendimi i gjykatës, vendimi i gjykatës nuk ka dalë. Po më thua larg. Po thua që këta janë bërë bashkë për mos të rënë Balluku, për mos të hequr imunitetin? Po sherë në i luftë të egër të opozitës si për të rëzuar Ballukun? Ke pa ndonjë luftë të egër? Vritën tek sheshi do të prendë. As aty nuk flasin për Ballukun. Po kanë luajtur tenisër zotëri, pevi si tha drejtuesi i qarkut të Tiranës, mohabete çuna është luanim tenis. Luanim tenis në pandemi, luanim tenis gjatë fushatës 2021-shit, ku ka qenë kundërshtari i egër i zonjës Balluku në kombinat. Ka bërë luftë të egër të 2001 tjetrin në kombinat, shumë të egër. Ka qenë kandidat i Bashkisë Tiranë 2023-shin. Se kjo punë do parë nga pak gjithandej, kupton? Se kush ka ndihmuar zotin Kalliçi të fushata, kush janë donatorët, dhe gjitha mëra do parë këto gjitha. Po besoj që dosja është goxha e dajuar. Okej, mirë. Duhet të presim çfarë ndodh nëse shtyhet seanca? 22. Rama e ka, domethënë, e ka të qartë. Opozita, siç ta thashë në fillim, do të marrë qendrim të qartë me vetveten dhe me qytetarë shqiptar. Ne nuk duam fare të dimas për prova së ata e vlerëson gjykata. Nuk kemi këtu për të vlerësuar prova, nuk kemi këtu për të parë prova. Ne e japim votën tonë për heqjen e imunitetit që tani. As duam ta dëgjojmë fare asnjë gjë. Juve nëse doni, dëgjojeni, bëni, e kanë dorë majoranca. Nëse doni të hiqni, mos e hiqni. Ne po japim votën këtu. Ne po japim votën që tani këtu, pro ju bëni procedurën, doni ta bëni, po është mbaj kosto juaj politike. Kosto politike ti zotëri. Këta do morën 6 orë për debate në lidhje me procedurën. Ne po bën, mos ne po bën. Me procedurën kur ta marrën, kur ta marrë. E kanë marrë zotëri. Se mund të jem pala tjetër për shkakun, se më kanë marrë. Po. S'ka gjë, se po të kishte do i nxirrin ata. E përdor edhe këtë politikisht, po. E pensë Rama?
Se kemi marrë fare, tha se kemi asnjëri, tha, sepse do shojmë tha do nxjerrin apo jo ata. Një qartë. Tani ty të ka ngel dhe një, të ka ngel në dorë dhe një do bëj 6 tjetër që s'do bja përzigjje politike. Se po të duan të sulmojnë ata politikisht. Tonë s'ka gjetë dosjare, se po të kishte të dhirë me vrapa ata, ku durojnë dot ata. Një qartë. E kuptoj, analiza, jeme këtë mendim? Nuk po e përdor dot opozita këtë situatë? Se e futa pak politikë. Jo, nuk po e përdor, nuk do ta përdor, mos e ngatrohet, domethënë, nuk po mund ta përdor, është në pamundësi. Nuk do ta përdor, është dashamirësi ose dashakeqësi. Pra temat e gjuhës shqipe nuk lën në rast për ekuivok. Tani ti është e kot flasësh domethënë se ti bësh opozitës. Po kjo nuk është opozitë burr. Se ne jemi dakord. Hajde se jemi opozitar, por edhe të flasim domethënë në tema konkret për mënyrën se si po qeveriset ky vend. Po këta nuk janë opozitë valla, se po ti ishte të kështu, mjafton të kaq. Zotri, ti je një institucion politik. Si institucion politik, ty as e ke detyrim, as përgjegjësi që të lodhesh për të lexuar ato që të ka sjell Spaku ato. Madje unë mendoj domethënë që dhe Spaku ka gabuar këtu. 10 rreshta. 1, 2, 3, 5 Kaq, jep, provat i gjykoj urmës, i gjykon dikush që ti më gjykosh provat. Çfarë ti? Ti do marrësh vendim politik. Po gjykon gjykata ka gjykat aty, shkalla para, apel, gjykata lartë, vendim politik, nuk merret vendim, nuk bën gjyq parlamenti. Po unë nisi, do të bësh gjyq ti po. Hap një komision hetimor. Siç e bën Kongresi Amerikan. Hapi komisionet thrasin aty ata dhe bëhet ti. Po kush i lejon komisionet hetimore më të ndodhin të bëhen këto? Jo, i fundit incinerator kam vështirë. Po e pisa ndodhin edhe incineratorët. S'ndodhi pas asaj tha. Jo, bë ky në shëndetësi, ky është sukses i madh. Po. Ky që u bë për që ishte edhe beqe, Që e thirrën, ky është super sukses. Ky pati rezultate. Tani se realizimi rikthyen prapë ke shteti. Më fal që e bëra gabim, më fal që të bëra 100 milionë euro, Ka që thjesht ishte, kërën djesi të u mora shqiptarëve 100 milionë euro. 114 milionë euro për që më këshuja, për këtë po fletë. Le, mos vazhdo mas e është, më duke si ku përsëris vetës dhime. Ka një gjë, jo, këtu se ke përsëritur këtë, këtu nuk e kemi diskutuar ne, prandaj e lash bisedën kështu sepse më pëlqeu diskutimin se pati edhe nota politike vërtet për kuptuar se çfarë ndodh atë prapa skenën e madhe ku bashkohet bashk majoranca, bashkohet opozita, në njërën anë ky grupimi në anën tjetër drejtësia e re që me dashje pa dashje, një farpune të mire ka bërë, emra të mëdhenj cilët publiku gjithnjë i ka pasur hal në sy si personazh cilët mund të kenë qenë ata grabitqarët e parave dhe pasurive publike, janë goditur, por se çfarë ndodh pastaj pas kuintave quhet, pas perdes mes këtyre personazheve 35 vjeçar, ndoshta edhe më pak, dhe që luajnë fort me këto se çfarë kanë luajtur. Kjo është një diskutim cilën u përpoqëm dhe me Indrit Sefën dhe me Leonard Karajn të kuptonin diçka se të dy thanë gjëra shumë të mëndshura,